Këta janë 11 në togeret e rinj që janë bashkuar Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ata kanë përfunduar Akademinë 4-vjeçare ushtarake nga qendra për studime universitare. Në ceremoninë e diplomimit janë betuar solemnisht se do të punojnë në të mirën e vendit dhe që në asnjë moment nuk do ta keqpërdorin pozitën e tyre për interesat personale. Se këta në toger do respektojnë uniformën, është shprehur edhe ministri FSK-s Haki Demolli, i cili edhe ka quajtur uniformën e tyre si të shenjtë. Pas 4 viteve angazhimi, sakrifice, këmbgulësie, po e realizoni ëndrën tuaj, duke u bërë solemnisht oficer të karrierës në uniformën e FSK-s, që është uniformë e shenjtë dhe shumë e çmuar për popullatën e Republikës së Kosovës. Demolli ka treguar gjithashtu se Forca e Sigurisë së Kosovës tashmë është gati për të shëndruar në një forcë ushtarake. Kurse Gjenerali FSK-s Rahman Rama ka thënë se profesioni këtyre ish kadetëve është profesioni me fisnik që ata kanë mundur ta zgjedhin. Ju keni përzgjedhur një profesion fisnik, i cili ju veçon nga të tjerët e gjeneratës suaj. Ju keni zgjedhur që të shërbeni vendit dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ky virtyt, vetmohim dhe shërbim në nderë dhe integritet na duhet më tepër sikur. Isa po diplomuar e Driant Hoti ka deklaruar se përveç krenaris, puna e re ati i ofron edhe më shumë përgjithsi. Së është edhe përsi shumë e madhe për neve me vazhdo rrugën që na kanë trasu tjertë për para neve, po besojmë që edhe na të kena më mënu, kena me maksimumin që me mujtë me arritë sukses edhe me vazhdo qatë rrugën. Për të 11 në togeret janë ndarë diploma, ndërka që kadeti më i mirë i kësaj gjenerate është shpallur shpend Hajdini.